Shteti na ka shit. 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 Shteti po na vret. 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 Shteti ban me krimin. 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 Esmeralda, nëse do dëgjon, këto janë thirrjet e banorëve të Bërxullës, ndërkohë që ne do të mundohemi të marrim një prononcim të banorëve në lidhje nëse kanë dëshuar diçka. Janë aty të gjithë banorët që nga dita e parë nisjes së këtyre protestave dhe ajo është paraqitur këtyre banorëve projekti konkret, sepse her pas here ato janë shprehur se nuk kanë parë në letër një projekt konkret të kësaj të këtij aksi rrugor. Në fakt, Esmeralda, deri më sot, ashtu sikur se janë shprehur edhe herë të kaluara banorët, por edhe nga komunikimet që patëm përpara se të nisnim këtë komunikim të drejtë për drejt, ata nuk kanë ende një projekt, madje sipas tyre, ende dhe institucionet nuk kanë asnjë projekt se cila do të jetë gjurma e autostradës Thuman-Kashar. Nga ana tjetër, nga java e kaluar, pra nga protesta e kaluar, në protestën e sotme nuk kanë ndryshuar asgjë dhe institucionet nuk kanë reaguar në favor apo në disfavor, qoftë edhe të kthejnë një përgjigje e banorëve, qoftë për gjurmën që do të ketë projekti, qoftë për çmimin e banesave që do të preken nga ky projekt apo qoftë edhe për çmimin që do të jetë a do të caktohet si vlerë dëmshpërblimi për secilin prej metrave katrorë që do të prek aksi Thuman-Kashar në pronat e këtyre banorëve. Ndërkohë nuk ka patur as ndonjë zyrtar, i cili është paraqitur për të folur me këta banorë, qoftë edhe ndoshta me secilin prej tyre. Për këtë më mirë të pyesim edhe vetë banorët. Përshëndetje, jemi në muajin e 6 të protestës, ndërkohë që nga java e kaluar, çfarë ka ndryshuar? Ka ardhur ndonjë përfaqësues institucioni apo kompanie që të negociojë me ju? Nga java e kaluar deri sot ka pas tentative për negociata nga kompania, jo nga shteti. Dhe kompania jep, si mas gojdonave se dokumenton, me nuk kemi asgjë me dokumentet, me letrat shkruajtme dhe të firmosme, por me gojdhëna. Çfarë jep kompania? Thot, për vlerën e banesave, që afrohet një çmim, si mas tre mujore, që është për çmimi 575 euro për metër. Dhe thot, dhe për projektin e rrugës me fjalë ku do ketë nën kalime, se mbi kalime, nuk zhvillohen nën kalime dhe për rrugë dytësore. Por ne këtë i dum të dokumentume, se me lafe kemi pra fix 170 ditë që jemi ngopë. Pra, përderë se ne kemi 170 ditë që jemi ngopë me fjalë të këtyre, atëherë, ne që do bëjmë, do të vazhdojmë protestën tonë të pa negociueshme me fjalë dhe në zhjithë dhe kërkesët tonë e legjitime. Esmeralda, si mund të shikoni në fakt që banorët janë skuqtuar në rrugën nacionale që lidh kryeqytetin me Rinasin, ndoshta në përpjekje për të bllokuar njërin segment të rrugës ashtu si kundër kanë bërë edhe në protestat e tjera. Po, Esmeralda, në fakt kemi disa banorë tashmë të cilët janë ulur në aksin rrugor të aeroportit të Rinasit, duke bllokuar jo vetëm njërin prej akseve, po të dy akset në këto momente. Ndërkohë shohim edhe forcat e policisë që keli, të cilat po mundohen ndoshta edhe të qetësojnë banorët e Bërxullës, ata duken të bindur dhe të vendosur edhe në qëllimet e tyre për ta bllokuar këtë segment rrugor. Po, në fakt pavarësisht se efektivët e policisë kishin marrë masat e më hershme, nuk kishin pritur një blokim të dy akseve, sepse në protestat e kaluara banorët kanë blokuar vetëm njërin prej akseve dhe policia ka lejuar vazhdimin e protestës dhe ka qenë ajo që ka normalizuar trafikun duke blokuar her pas here secilin prej krave në mënyrë që radhët mos ishin të gjata. Por në këtë moment e policia nuk ka pritur një blokim të dyja pra kaheve të rrugës dhe në këtë moment është i blokuar totalisht edhe qarkullimi rrugori mjeteve. Asnjë prej mjeteve nuk mund të lëviz në këtë moment në asnjërin prej akseve, ndërkohë që policia po tenton edhe të largojë banorët nga njëri prej akseve për të minimumi për të zhbllokuar njërin prej
prej pra kalimeve dhe pastaj tihet ajo që të normalizoj trafikun. Ndërsa banorët vazhdojnë të ulen dhe jemi duke ndjekur edhe pamjet e drejtë për drejta në fakt sekonda, edhe nga tensionet, nëse mund ta themi kështu, të krijuara mes forcave të policisë dhe banorëve të Burxhullës, të cilët janë këmbgulës në atë çka duan dhe çka kërkojnë. Do të blokojnë këtë segment rrugor për pak minuta, ashtu si kundër edhe deklaroi zotëria në fjalë vetëm pak minuta më parë. Nuk e lirojmë rrugën, sa e a shteti, nuk a qa ku fare për me. Shteti nuk a qa ku. Vërdoj e më donë. Me maru të punë, sa e dhe kështë e më tjemë, marim u shkëm në aeroport. Jo, Fakti kam dokumento këtu mdor. Dhe jo më lart, por sa i përket banesës time realisht. Jo mos detyroni po e them një herë, do i humb mjotët, mos detyroni me prek banor, ka ti më thon. Mos e shtir ku mu. Por po them një herë. Të jep grua vallaj dita e kapiden. Dhe shi të bëhet. Unë kam paktin, po themi gati 8 vjetë ose 9 vjetë që kërkoj certifikim në banesë time. Herë në parë më shkri përgjigje, ka mundësi minutë, ka mundësi minutë të më flasë unë të shi. Dhe herë në parë më thotë që banesën në 94 ka qenë paqa ti. Shumë bukur. Nuk u bëjtë me ligjin e parë. Herë në dytë, filloja për të duhur nga para. Me vje, përgjigje që i qo, është këja, arëshës. Dhe i thotë, ju lutim, ne jebë një informacion, thotë, mbi banesën personit, po jo themi, ja, zëtot, në emër të zotë morëm koni në vijim të shqytimit të praktikës e referuar i marit të salizor të përbëzuar në vendonë në objektit, rezulton që kjo objekt pozënot në avërqit të projekti mjetuar të aksit të thumon kasharë, përsa më sipër dhion për të duhet legalizimit. Objekti kërkohet nga në ju të në konfirmoni, nëse kjo objekt që notës janë nga projekti i rrugës, të ashtë i këthimi përgjigjës që ba arësheja, se kam ka qko 6 muqe nga e këtë problem. Dhe janë shkeset firmosme nga Agencitë Përkatëse. Republikë e Shqipërisë, autoritetin rrugor shqiptarë, detyrimi praktikimit strategjik
operacional sektori sigurimit toks, agencije sektore për shfrëncim. Për djeni drejtërisë vendore, kam zvor, pra të hipoteks. Pra në drejtërisë tonë, dhe është paraqit shkesë me numra aqe kaqë. Por, dëgjoni shi, se qa thotë, në përmjet të cilës përvimin e përshëduar të legalizimit të ndërtimit pa leje të subjektit Morrem Koni, kërkohet konfirmim nëse ky objekt preket nga legalizimi i projektit Tuman Kashar. Por sa më si, pra imagjinoni, autoriteti rrugor nuk e di se si është projekti rrugës, dhe AZK nuk e di se si është projekti rrugës. Kush e di projektin rrugës? Pra e kuptoni që këtë projekt rrugë nuk e ka. As AZK që duhet këtë hartën për të certifikuar gjithë pronat ose ku është gjurma rrugës, të njëjtën punë ka dhe ARSH se nuk e di. Pra njëna tjetër si hudhin topin, i pasojnë. Pra imagjinoni se sa aft është kjo. Shtet, e kuptoni, pra përgjigjet e këtyre dy zotërive se si vin. Ku duhet të shkoj ta kërkoj unë? Më thoni ju mu, ku duhet të shkoj ta kërkoj se ku është gjurma rrugës? Ku është projekti rrugës? E kuptoni që rruga ju kam thonë që ditën e parë që është pa projekt. Dhe sot aktualisht ne flasim, pra, është muaj i 6-tash, i 170 ditë protest dhe nuk ka akoma projekt rrugë. Pra, më thoni ju mu, çfarë duhet bëjmë me këtë banor? Pronat nuk janë caksuar. Banesët nuk janë caksume, nën kalimet nuk janë caksu, linjën e rekuzicion nuk është caksume sepse kanë ardhë për ta pa dhe nuk bëhet. Në gusht del vendimi për të luajtur linjën e rekuzicionit. Ku do shkojnë? Imagjinoni pra, unë po ju themi që ne po sillna kaq njerëzisht, kaq të kulturu dhe kaq të eduku në protestën tonë sa nuk mund ta imagjinoj kush dhe shteti bësi si hir me ne se kur duan me një shuvë vekamet, çu në shuvë përdusin. Ku do bëhet porti? Ha? Pse unë shumë VKM-ja? Dhe për banorët e Bërdull nuk unë një shokë? Ni, duhet kuptoni një gjohë, se ju kam thonë një herë, kur e kam njësë këtë bërdes, e kam njësë me kom tokë, nuk e kam njësë me kom majerë, pa di që ku është ligjë dhe ku është regullë. Po ju themi gjohë, në zonën tonë tu, vlera për 1 metër trullë është 51.407 lekë, metrë katërorë. Zonat të cilët thotë dhe Elvis Berberi, që janë të njëtë tokët, pushpreza e ka 32.000. Lek metin katëror për trullin. Pra lu 20.000 lek të vjetra, zonë pra për trullin është zonë industriale. Pse nuk e publiko shteti? E, kuptoni ku luhët hilja? Dhe këto këtën se ne jemi kaq të meshën, kaq të meshën, kaq të meshën, sa nuk e kuptoni? Pra, ky shtet, po temi kërkon në çdo mënyrë për të abuzu, për të, na, në përkom, për të drejtat tona legjitime se si është në çon komisariat. Për të rrëllu këtë rrugë. Se ne nuk do të rrinë nga kjo. I gjatë pa bo marveshë që kemi kërku. Dhe në pronës, certifikim në banerë dhe pronëve dhe rrugët si do kalohën, mi fjallë në pjesën tjetër ku nuk ka projekt rrugët, do ketë rrugë dyshojë dhe ku e në nënkalimet.